Jo, përshëndetje shqipe dhe mirë se erdhët te një video e re për gaming. Sot kena me lujt shqipe një lojë në Roblox që quhet Burrowed Fears. Epizoda 1. Jom këtu edhe me Shqipiksin shqipe, kena me lujt bashkë këtë lojë. Përshëndetje bro shqipet. Përshëndetje Shqipe, përshëndetje. Okej shqipe, pa humbur kohë shkojmë drejt në lojë. Okej. Okej shqipe, hym në lojë. Po thot gati u kanë e, viti shkollor i f- në fund viti shkollor. Ka qenë po thot ngrohtë natyra. E, prindrit e mi kanë kanë shku me një darsëm shqipe po thot edhe më kanë lanë mu vetë shpi. Okej, ko kam tu i bo detyra qysh po shihet. Jom kanë të thot të mësu tu i bo detyrat edhe mu ka desht me shku deri në banjo. Okej. Ah. Ah. Po thot i kum dasht e, I kum dasht po thot ushqimet meksikane ama me WC si kum pas punët mirë. Okej. Po thot çdo herë kum harru me me shlu ujin kur kur jam dal. Gjithë po thot kum harru. E po tash saron. Okej. Ka shkrujt Gjejat Nik e pas na emni. A ki po thot e, asi për make-up, a, a. Nduhun po thot për me ba një vizatim. Po pi thom. N- Te nana eme, te ode, te dhome nanës tem. Kom. Okej shqipe qysh po shihet, duhet me shku me i marr. Te dhome mamit tem. Besoj që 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 tu është. Shka ka më kisha oki. Okej. Steal money from mom. Pja vetëm i parët. Me Roblox sa kokë. Okej, ku, ku janë ata? A, që. Okej, shqipe i murëm. Edhe Shka thot ki? A i gjejte po thot, po po i gjejta. Tash thot vi i marr. Pi thom, i lan këtu te tavolina deri sa të vjen ti. Okej, shqipe. Qysh po shihet, ai shoki jem tash ka me ardh mi marr, i shpjes vet. Ka shkrujt nana. Po thot kum harru mi gjujt beturinat e, e, në kuzhinë, a mundesh, a mundesh me ba për mu? Po pi thom, tash shkoj. Okej, shqipe, duna me shku mi gjujt mbeturinat se mami jem pas ka harru mi gjujt. Mbeturinat ku ken në kuzhinë, a? E që atje. Okej. Pick up i marmi edhe A, duna me dal jashtë. O, një njeri shqipe. A pe shini? Shqipe po na eve Shqipe. Qy na këshyri edhe ikën tash. Ej, o mut. Pa ja ka. Oh! Oh, Oh, sa më ka tu, te. Shqipe do ta tut. He, benanën e pizzeristit ta. Shka ke i be? Ka pro pizza Shqipe. S'kum porosit o bro, pi thon pizza, ho be. Po thot ke ardh gabim o bro. Po pi thon qëtu jetoj edhe shka. Po po thot Shë por ti po thot ke porosit. Valla faleminderit, po s'kum porosit unë. Ku du na mi lan? Qëtu në tavolina. Duna me qo, be. Okej, po thot shqipe, kam desh me, me nxe picën, këtu në furrë. Okej, shtim furrë shqipe. Okej, po thot, deri të u bë pica, po thot, po shkoj me gjujt mbeturinat jashtë, që më ka thonë mami me gjujt. Okej, marmi. I marmi mbeturinat edhe duna me gjujt, qëtu, ha? E be qaj multi kush ke që na kshyrke. Leni që aty. Nuk e di po thot çka pat qat nata mo u kanë diçka e çuditshme nata. Ngjarje e vërtetë, shqipe o, për ju që se dini, ka ndodhë për një me. Po thot, pica i ka ardhë shumë e mirë picës. Okej. Po thot, kum dasht me Unë e kisha qef, po thot, me këshyr tele, televizor edhe me, me angër. Okej. Po këshyrmi televizor edhe po hajna. Oh, oh. Pizza. Pizza with pepperoni. Me suxhuk shqipe Shumë pizza. pëlqen mirë shqipe. Oh, oh. Haj, haj, e keq. Oh, qa njeri, këshy, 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 këshy. Qi bro, O shqipe ka gjami shqipe. a pesheni të dritarja. Shka ka, o bro. Qaj shqipe që e pa më jashtë që ke. Që na këshyr ke parës. E be na e. Haje picën qështu se. Ha, ka shkrujt e shoki. Son vej, po thot, a mundesh me mi dhanë shkollë ne, në shkollë nesër? Okej, po thot, pi thom, kom me t'i pru nesër shkollë, mos tani. Ha pizza, ha pizza. Yummy, yummy. Tu këshyr film, tu angër pizza. Ku ka ma mirë shqipe? Okej. Pjesë e fundit e pizzës edhe u kry. Okej, shqipe, angër pizzën. Edhe po qomi shqipe se nale që këtë televizori. E qështu. A mund është po thot edhe me i, uj, me i ujit këta lulat po thot e, në aty, jashtë, në korridor. Okej, pi thom. Hajtë se e bojmë, mos tani. Ku me marrë se. Okej, shqipe. Që ku koka kjo? E marrmi. Edhe me ju ujit këta. Ujiti, ujiti, ujiti. Shtu. Edhe qëta. Tu na me ngu nanën shqipe. Edhe qëta. Okej. Ka shkruajt nanën. Okej, pi thom e bana nanë. Faleminderit, po thot, shko ba mi detyrat tash. Okej, shqipe, shkoj mi ba detyrat. Shkoj mi ba detyrat. Ta msheli që këtë derë se Son sigur diçka. Ua, jeta jashtë. Okej, mirë. Hypim të nalë, shqipe. Mi ba detyrat. Okej. Study. Me mësu, po thot. Okej, shqipe, jena të mësu qysh po shihet. O shqipe po ndjen të hapa. A pinini shqipe, unë do hapa tu ecë. Mos më thuj që ajo. Na, hell na, man. Ora 12:42 e natës. Po thot i kum i kum ba detyrat mrena disa orëve. Shqipe i nim do hapa. Edhe shumë nana. Mos rri shumë vonë, po thot nana. Dush me fjet mirë, sepse nesër ki test edhe po du me ba mirë testin. Okej, shqipe pja fusëm gjumë. Ora 1.34 e natës. Na paska dal gjumi. Për me ju paska pi ujë. Okej, shqipe duhet mu çu me, me pi ujë. Se koka e etur. O, mujshme mu fshet nër krevat, shqipe. Kalli dritat, be. A, s'muj mi kall dritat. Ka me na dal shqipe na Ku, kush këtu ku, po. ku, ku. S'muna mi kall dritat. Okej, shqipe, duna me pi ujë, je. Çka ka me ndodhë? Që në friz ka ujë. Ja, s'pas ka në friz. Ku ka ujë, be? Që të shtu një, një shishe ujë shqipe e marrmi. Shi, e mbyllmi frigoriferin. Këll, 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 po pime ujë shqipe. Po, po. A pe dini shqipe kur qoni në tretë natës edhe ju pijet shumë ujë. Edhe kur e pini ujtin, pa e fa ndjesie. O, dikush po troket. Dikush po thot ka trokit të kjo dera mas. Atje te xhami shqipe. O, kush o be? Kush je mër ti? Ua mu të boll be moj i trokit e xhamit. Shka po bën pi thom të, të këtu të unë. Hej, po thot djalosh i vogël, a mundesh me m'lan me hi? Shyqy. Po thot unë jam shokit. U be shoki jem be u. Po thot e di që e ke pëlqy picën. Shka po... What do you mean, pi thom. E kum ba, po thot qysh pe do ti, bash qashtu. Ik pi thom ose e, e thras policin. O, po thot, e shoh qysh është. Je një fake friend, po thot. Një best friend, po thot je. Oh, oh, po thot, oh, shit, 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 ik, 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 ik. Po thot, Hajde, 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 hajde. O shqipe më tha nuk i du fake friends-at. Oh shit. Hini në ndër krevat. Oh, Oh. e, e, Hini shqipe të e kina nervoz. të zama. Oh, shqipe, shh, s'duna me fol. Oh. No, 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 no. No, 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 no. Shit. Shqipet e mea, s'duna me fol se na nej, ka shkrujt nana. I kum than, i kum kallzu për këta. Okej, doli jashtë, nuk ta ka i në WC. Kum kallzu për këta, po thot, e, mshe, fsheu te dhoma jote, edhe kalle e, e, thire policin. Po thot e kum ditë që duhet me vrapu. O, shqipe, ik, ik, ikum, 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 ikum. Ikum, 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 ikum. Po Ik. thot, hiç jam një e sigurt që dola jashtë. Kum shku po thot te kojshia jem. Kur ka ardhur policia po thot, ai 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 djali ka ik, qaj buri, që na erdh. E kanë gjetë po thot, ërfun urës aty me një kombi të bardhë. Po thot ka pat një album plot foto. Që i ka, i ka majt njerëz aty. Prap e maj men po thot që u desht me shku në shkollë. Nesër. E, e, e bona mut po thot testin, po kryesorja me ta gjallë. Ka shqipe farë loj. Që po thot? Po thot një lojë e inspirume pi First to Fathom. A pe dini atë firmë shqipe që pi bon lojat horror shumë të frikshme. Po me thonë First to Fathom amo në Roblox. Okej shqipe kaq ke për sot. Një lojë shumë horror shqipe na ka tut shumë, sidomos qaj jumpscare-i që aty. Pizzameni kur na dul. Pa, e disa jom tut ej. Nëse shqipët e mia, mos harroni me bë like, subscribe, deri videon e radhës. Bro, përshëndetje shqipët. Shqipe, bye bye shqipe, shihemi në videon tjetër. Okej shqipe, ju përshëndet Shqipiksi, edhe pi mua keni një përshëndetje, bye bye, shihemi në videot e radhës.